Mirë mëngjes, është ora 7, një ditë e bukur gjithë diell. Se me ndonë se gjithë diell fe para. Idiot, ta më ndesh mua që të ndimova ty. Gjes, ku mund t'in kaj? Ki 10 minuta ko, e myllim shpejt. 20.000 euro. I kam unë ësh? Unë kam 20.000 mora për të kësirë. Premier në Top Channel.